Ta shtë themi që brena 2-3 javët fundit më indotur ka qenë Gjilanin pas të aparaturave tona se Prishtina, ndoshta i vjen diku që di, shpesh për shemë dje par dje Mitrovica me Drenasin kanë qenë më të ndotura. Po flas, ne imasim se si në stacion 5 parametra, ata 5 parametra së bashku në japin një koeficient të indeksit të cilësisë ajrit, ose ndikimit në shëndet në bas të organizatës botërore shëndetit, dhe shihet që Prizreni për shembull ende nuk ka pas të kalime ose ndotje që rrezikon sa të pak shëndetin e popullatës, është në të gjelbërt. Prishtina dy stacione kanë dallime, stacioni ju në Rilteri Lindja këtu të ndërtesa ka ndotje më shumë sepse është në qendër të Prishtinës, kurse stacioni të Institutit Hidrometeorologjik më në periferi është për një nuancë më e lehtë, ka të kalime po shumë të vogla në krahasim me këtë tjetrin. Pastaj hani e Lezit ka ditë që është ndoshta aty është pak edhe tash ndërtimi i rrugës. Ka ndotje mjaft ekstreme, po ka ditë që është ngjel, për thënë. Si ndotë si burim është keku, pastaj vjen transporti. Ne kemi tash varësisht se si digjen lënd djegëse. Ai është ai bilanci energjetik, sa digjet thënë gjill, sa digjet naftë, sa digjet benzin, edhe dru edhe format të tjera. Mirë, po gjatë kohës së dimrit, tani që po fillon shfrytëzimi i ngrohtorës së cilës shtëpi ose banesë, normal që se cili ka ndezur njëra automatike ose manuele stufat e instaluara që ka në për ndërtesa ose në për banesa, dhe normal që kjo djegje lirohet pas një filtrë, asë një shtëpi nuk e ka ndo një filtrë, dhe në bas të gjaku ndalin për jashtë gasra, gjitha të gasra e përbën një shumë që ne tani për afërsisht po i ndajmë në 30 dhe 40% e ndotjes në qytet. Vise urbane vjen nga këto ndezje që i bojmë ne, si qytetarë, për ngroje një shumë prej 25 dhe 35% sile transporti. Kemi pas gjatë tetorit 6 ditë të i kalime, a gjatë vitit janë të lejuara 35 ditë. Dhe të ka filluar ndotja, po nuk është ndotje ekstreme, nuk është për të shqetsuar, është ndotje që edhe organizmat i rezistojnë, është normale për vise urbane, mirë po është shqetësuese, sepse po nëndohës dhe vite. Komunat, unë mendoj, deri më tani nga monitorimi që e bëm, janë duke bërë pak. Komunat dhe kryetarët e komunave duhet të interesohen më shumë për shërbime më të mira dhe cilësore, po edhe për shëndetin e popullatës të tyre në për qytetet dhe fshatët e tyre. Për arsye se ka format të ndryshme të organizimit, ose të ndërtimit të ngrohtoreve edhe në fshat, me për një lagje. Dhe të shtëpi së bashku mund të kenë një stufë edhe me qëmyr me qenë është më mirë një stufë se sa 10 stufa. Me qënë mirë profesionale, Agjencia Mjedisit dhe në mendonë që nuk është më rëndësi a futet automjeti 10, 12, 15 vjetë më brenda, apo është më rëndësi kontrola teknike ti, ose gjendje teknike. Në qofë se një automjet 12 vjetë i plëson normat me ligjin e Kosovës dhe direktivës europiane të shkarkimit gazrave, atëherë mund të dalë në komunikacion, sepse kemi mbi 200.000 automjete më të vjetra se 10 vjet në Kosovë, janë 400.000, rreth 400.000 gjitha, rreth mbi gjysa atyre janë më të vjetra se 18 vjet. Do të thonë kanë një mesatar 18 vjet vjetra. Çi bie që gjithë ato janë në çarkullim dhe kontrolla teknike nuk i ndalon të mos dalin në qarkullim. Ligji i mjedisit dhe rregulloria në fuqi, të shumë pak njerëz e din, thot që në kontrollën teknike, dokumentet e kontrollës teknike du të i bashkangjitet një certifikat mjedisore. Ajo certifikat mjedisore, kur shkon personi të regjistroj në automjetin që janë regjistruse, personi zyrtar du të kërkoj atë dokument, unë kam pytur me punëtor të agjensisë, a e kërkoni, thotë ju, nuk e dim që ekziston, edhe aty qalon situata. Dëmën, kontrolat teknike lëqojnë nuk masin, nuk lëqojnë certifikat mjedisore, qenda regjistrimi dhe Ministria Punët të Brashme nuk e kërkon, dhe ne pa isemi e regjistrojmë automjetin edhe për një vit, me dokumente normale, me një automjet që liron gazra, shumë më shumë sa që është lejuar. Edhe tash nuk është pytje a futën automjetet 15 vjet apo 10, pa futën automjetet që i plëcojnë kushtet ambientale apo jo, të është pytja.